Situata me dinari në Kosovë është shumë ndërlikuar e serioze dhe kërkon një reagim urgjent të bashkësisë ndërkombëtare, potencoi sekretari shtetëror në Ministrinë Serbe të Mbrojtjes Nemanja Starovici. Duke theksuar se është e nevojshme që ky reagim të bëhet këtë ditë, ne shohim një retorik të ashpër nga BE-ja dhe veçanërisht nga SBA-t, por është kohë që kjo retorik të shoqërohet me masa konkrete ndëshkuese dhe gjetjen e mekanizmave për të parandaluar një fatkeqësi humanitare dhe për të mundësuar ndarjen e të ardhurave. Është e qartë se kjo është një tjetër masë e ngjashme dhe nga më të rëndët për sa i përket pasojave që kanë shkaktuar që nga vitin 99 dhe 2004, deklaroi Starovic. Ai ka thënë se masat kanë qëllim të dyfisht, të pamundësojnë jetën normale për komunitetin serb, të mbyllin të gjitha institucionet që janë të rëndësishme për jetën normale të përditshme, dhe të cilat duhet të përfaqësojnë bazën e salvacionit të komunave me shumicë serbe që duhet të formohet. Është koha për reagim, sepse nuk po flasim më për muaj apo për javë, por për ditët që na presin. Ta ndalim këtë situatë për të mundësuar pagesën që ju takon, që është e nevojshme për mbijetesën biologjike të bashkëadetarëve tan, theksoi Starovic.